Është momenti të kalojmë në lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren Erola Jata, e cila është zhvendosur brenda ambienteve të fabrikës së birrës Korça, shijes e cilës ka tërhequr këtë ditë të festës në qytet mijëra turistë nga vendi dhe botë. Ajo ndodhet me Armando Zozën, drejtor shitjesh në këtë kompani. Erola, linja për ty. Ju përshëndes, ashtu siç e tha dhe ju Edvin, ndodhemi në fabrikën e birrës Korça. Kemi ardhur pikërisht këtu sepse duam të dimë më tepër rreth prodhimit të kësaj bire, pse jo të dimë më tepër rreth ecurisë të shitjes të kësaj bire, birrës së parë shqiptare. Por gjithashtu kujtojmë këtu që prej 3 ditësh ka nisur festa e birrës këtu në qytetin e Korçës. Ashtu siç tha dhe ju Edvin, këtu pranë meje ndodhet Armando Zoza, drejtori i shitjeve në fabrikën e birrës Korça, ai i cili do të na tregojë më shumë në lidhje me eturinë e shitjes së birrës së parë shqiptare. Zoti Zoza, si ka qenë eturia e shitjes së kësaj bire? Atëherë edhe këtë vit bira Korça, ashtu si vitet në vijim dhe prej disa vitesh mund të themi, vazhdon trendin e saj rritjes për sa i përket shitjeve dhe konsumimit në treg. Bira e parë shqiptare, avash-avash po distancohet dhe po zë rolin kryesor për sa i përket të konsumit të birës në treg, dhe kjo fal shijes së pakrahasueshme dhe elementëve saj tradicional të ruajtur ndër vite. Këtë theksojnë edhe konsumatorët vendas, por edhe konsumatorët edhe turistët e huaj që vinë në Shqipëri, që pa diskutim mbi 99% të rasteve për zgjedhja e parë e gjithë turistëve bira Korça. Të flasim pak duke qenë se ashtu siç e thash dhe për shikuesit, ne jemi në festën e birës Korça, jemi në natën e tretë të festës së birës Korça. Si ka qenë euforia e shitjeve pikërisht në tre netët e para të festës së birës Korça? Atëherë, festa e birës, pa dyshim është kryer një nga festat më të mëdhaja në Shqipëri, është një organizimet më madhështore, ku mbledh një grup të madh njerëzish me mira njerëz, mund të themi, të cilët vinë nga gjithë Shqipëria, por edhe nga trevat për rreth, por ashtu edhe turistë të huaj, të cilët zgjedhin Shqipërinë si destinacion, dhe një nga turet të cilët ata preferojnë është edhe tek festa e birës. Bira Korça në këto dy netët e para dhe sot që cila është nata e tretë e festës së birës, vazhdon të jetë një nga birat më shumë të konsumuara dhe cila dhe udhëheq gjithë festën e birës për sa i përket tregut, për sa i përket pjesës së stendave ku njerëzit mund ta shijojnë atë në dy zona kryesore, tek pazari i vjetër dhe tek stadiumi, por pa lënë menjan dhe pa diskutim tek pjesa e shtëpisë së birës, ku është vërtet shtëpia e birës Korçaj, që është edhe një investim jashtëzakonisht kolosal nga zoti Hysen Belliu, i cili ka përfunduar restaurimin këtë vit dhe ka një ambient të padiskutueshëm, ka për sa i përket pjesës së oborrit jashtëm, pjesës së arredimit të brendshëm dhe gjithë dizajnit është e përshtatur me një stil tepër modern, si mund të themi që nuk mund të ngelet asnjë mangu si në Gjermani apo në vende tjera. Zoti Zoza, shohim që kemi një etiketim të ri të birrës Korça. Si ju ka lindur kjo ide që më pas e keni parashtruar dhe është miratuar? Operatori Renato Shkurti po na jep në këto momente edhe etiketimin e ri të kësaj bire. Atëherë, pjesa e etiketës së re së birës Korça, po ta shikoni, është një gërshetim i tradicionales me elementet modern. Vajza e cila simbolizon edhe pjesën e etiketës së vjetër të birës Korça, është një element i vjetër, por i sjell në mënyrë të punuar bukur në këtë kohë moderne dhe simbolizon pikërisht atë ecurinë e birës Korça ndër vite, birën e parë shqiptare e ardhur tashmë prej 91 vitesh në treg, dhe kjo logo e re i theksohet pikërisht kësaj. Festa e 90 vjetorit, e 91 vjetorit të birës Korça, që është si vjet e këtyre viteve të cilat po stabilizohet dhe po themelohet kjo lloj bire e cilësisë së lartë. E shoqëruar kjo edhe me një lloj promocionale që kemi zgjedhur për pjesën e konsumatorit, ku për sa i përket muajve të vjerës deri në datën 30 shtator ne kemi hedhur dhe një lotari ku individët mund të fitojnë disa dhurata të ndryshme, janë mbi 2500 dhurata të cilat mund të fitohen dhe pritet të fitohen nga konsumatorët. Deri tani janë fituar disa prej tyre si frigo box apo kutime kanaç bira Korça, shishe bira Korça, pritet fitohet edhe një makinë në fund të shorteut. Pra është një shortej që në kuadrë të gjithë kësaj feste
pritet të vinë më afër konsumatorit që jo vetëm të shijojnë birën më të mirë shqiptare, por edhe të marrin një kënaqësi tepër të jenë fitues në kësaj për kësaj lotarie. Ju falenderoj shumë dhe puna mbar. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi. Neve të vinë do donim fokusoheshim në këto momente edhe në paletat e birës Korça, si që shikoni dhe nga operatori Renato Shkurti, janë këto paletat të cilat janë bërë gati për shitje, por jo vetëm për festën e birës Korça, por gjithashtu edhe për këtë sezon veror, një sezon veror i nxehtë, i cili pa tjetër do donte në tryezën e çdo turisti, por jo vetëm në tryezën e çdo shqiptari dhe një birë shqiptari si që është bira Korça. Ne në fakt Edvin do të kemi dhe lidhje të tjera të drejtë për drejta nga qyteti i Korçës, pasi janë ngritur disa podiume ku do të këndohet sot në stadiumin përpara sheshit Skënderbeu këtu në qytetin e Korçës, por gjithashtu kemi dhe pazarin e vjetër të qytetit të Korçës, aty ku sërish do të ketë grupe muzikore dhe aty ku sërish do të ketë trokitje gotash të birës Korça. Po Edvin. Eola, faleminderit, ishte Eola Jata me këtë lidhje të drejtë për drejtë nga fabrika e birës Korça. Faleminderit edhe zotit Zoza për kohë.